të një pyetje me leheni. Një minutë, ta mbaroj dhe vazhdo. A do na ndihmoj financiarisht Europa, zoti kryeministër, para se ta harroj, domethënë ti harroj ato? Prapë ke legët. Po se nuk do ndërtohen ndryshe dot ato drejtë apartamentesh pa para, apo jo? Ju e dini më mirë se unë. Për çfarë po flasim? Mendoni që unë po, më fal, po për çfarë po flas unë? Unë për atë po flas. Për atë, do të kemi. Europa dhe jo vetëm Europa, por edhe pjesa tjetër. Se ka dhe pjesë tjetër, është Turqia, është Arabia Saudite, janë Emiratet e Bashkuara, aty drejtojnë miqtë e mi, dakord? Dhe janë njerëz shumë të prirur që ndihmojnë, jo se s'është puna se drejtojnë miqtë e mi, po janë njerëz shumë të prirur që ndihmojnë. Dhe jo vetëm kaq, unë kam bërë letrat edhe për kryeministrin e Australisë, dakord? Kryeministri i Izraelit ka shumë vende që...